E di edhe me thënë drejtën, ndihem mirë me qëra fjale, po prandaj ju solla Diellën. Dhe në fakt morëm goxha rrezik për sipër sot dhe më vjen shumë mirë që ja dolëm me sukses. Është ndërveprimi i parë i saj drejt për drejt dhe është fal jush, jo fal dialogut global të Berlinit, po është fal jush. Jeni shumë i sjellshëm, zoti kryeministër. Ju detyrohem ju që ndaj për herë të parë që Diella është shtatzën dhe pret 83 fëmijë. Secili që do të jetë për çdo antar të parlamentit tonë e që do të shërbej si asistent për ta, që do të marrin pjesë në seancat parlamentare, që do të mbajnë shënim për gjithçka që do të ndodhë dhe që do t'i informojnë e do të sugjerojnë antarët të parlamentit lidhur me reagimet e tyre dhe këta fëmijë do të kenë dijen e nënës së tyre sa i takon legjislacionit të BE-s e gjithçka e tjetër. Dhe diçka që do t'ju pëlqej shumë si turk, që kur të shkosh për kafe, dhe në fakt ne kemi kafe shumë më të mirë se sa në Gjermani, siç e dini. Pra, në qoftë se shkon për kafe dhe harron të kthehesh në punë, kur kthehesh, ky fëmijë do të thotë se çfarë është thënë kur nuk ke qenë në sallë, dhe në qoftë se është përmendur emri yt, e në qoftë se të duhet të kundërsulmosh dikë që të ka përmendur për arsye të gabuara. Më duhet ju them që për aq kohë sa një Ali Aslan inteligjencë artificiale nuk interviston një Edi Rama të inteligjencës artificiale vitin tjetër, unë jam rregull me të, mos e provoko, sepse ajo mund të siguroj një Ali Aslan që do të jetë me mua kudo, e s'do kem nevojë për ty më, do mbetesh pa punë. Kam frikë se po, kam frikë se po. Diella që në fakt është pra diell në Shqipëri, po, diell, jo shkëlqim. Dielli, shkëlqimi vjen nga ju, po, e kuptoj, vjen nga ju. Mendoj që kjo është një mënyrë e mirë për ta përfunduar këtë bashkëbisedim. Zonja dhe zotrinj, flas besoj edhe në emër tuaj që është gjithmonë kënaqësi të dëgjosh kryeministrin e Shqipërisë. Faleminderit shumë që sollët ministren e inteligjencës artificiale me vete, vërtet një transformim tejet mbresëlënës që e shohim dhe në fakt presim me shumë interes të shohim se çfarë do të krijoni gjatë mandatit të katërt që keni marrë. Zonja zotrinj, Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, faleminderit, faleminderit shumë.